Gati që një javë, djalin e madh të familjes nuk e kam parë. E në vendin ku Meledin Adili u zhduk, familjarët po derdhin lot. As në kërkimet që i bën të shtunën, nuk i ran në gjurmë 27 vjeçarit që erdhi nga Shqipëria për të mbledhur Boronica në Kosovë, e nga bjeshkët e Dragashit nuk u kthye më. Me të ishte edhe familjari i tij Dëfrim Alijaj, që nuk e di se si i riu u nda nga grupi që me kombi erdhën këtu. Por ka shpresë se do ta gjej të gjallë. Mbas orës 4 e pam se serdi, u kthym mas prapë në vendin e ku mbledhshim Boronicat, bërtitshim, lypshim, s'ka. Ky thot se i riu që nga shitja e Boronicave mban familjen, mund të gjendet vetëm me një formë. Në përmjet numri telefonit a gjendet ku me GPS-a, qysha, me interneta, me satelit. Këta kërkimet të shtunën i bën vetë, me që institucionet e ndërprin operacionin pas kushteve të këqija atmosferike. Por në teren për disa ditë me radh, kishin dalë ekipe nga tri shtete. Po, ushtria Kosovës ka përdorë edhe dronin, po policia Shqipërisë kanë përdorë dronin dhe kanë përfshirë shumë mjetë të tjera, disa mjetë motorike. Kanë shpërmua edhe policia Macedonisë, edhe në kjo shoqata kërkim shpëtimit i ka angazhu disa vullnetarë nga pjesa Macedonisë me kuaj. Megjithatë, disa dilema i kanë qartësuar. Dilemat janë largu që atë person është i dëmtuar nga shtazët e egra. Ajo është dëmtuar. Janë largu dilema se ai person është vrarë nga dikush. Për Adilin që sipas familjarëve është në gjendje të mirë fizike e psikike, po kërkohet edhe ndihma e qytetarëve e mediave. Kemi një kërkesa për media që kurdha që ka informacion. Të na jep.